I take refuge in Allah from that devil Gjej stre në because of Allahun, his impertinence, nga djalli I cili për shkak të ignorancës, insolence, pafytyrësisë dhe paturpsisë së tij është larguar nga mbretëria e mëshirës së I begin in Allahut. the name of Allah, who is Unë of filloj në absolute, emër të Allahut, perfect divinity, I cili përket supremacy, madhështisë dhe përgjithësisë and perfekte dhe hynore. His Rahman, Rahmani I his tij, love and mercy, dashuria dhe reaches mëshira to e tij each and every living prekin se creature cilën in the krijesë të entire gjallë në universe, univers, and dhe his rahimi I tij, his extra mëshira e tij beneficence shtesë is rezervuar reserved ekskluzivisht për for the besimtarët dhe për believers ata and the që good bëjnë doers. mirë. Salamun alaykum. Selamun aleikum. This is the part 3 of the series on Kjo Hajj. është pjesa e tretë e kësaj serie të Haxhit. Në pjesën e parë, ne folëm për ritualet dhe aspektet shpirtërore të Haxhit. Në pjesën e dytë vështruam aspektet dhe historinë e xhamisë së profetit. Meka zyrtarisht njihet si Meka el Mukarrame apo Meka e bekuar, për Qabën në Mekë. Meka zyrtarisht njihet si Meka el Mukarrame ose Meka e bekuar. Është një vend që nuk ka nevojë për reklamime që të vizitohet nga turist apo haxhin. Sa herë që flasim për ndonjë vend, e dim që objekti ose rezorti është atraksioni kryesor dhe të gjitha objektet që e rrethojnë, objektet e akomodimit, transportit, janë të gjitha dytësore. Megjithatë, në rastin e Qabës është ndryshe, sepse nuk do të mund ta gjeni asnjë reklam që lajmëron ejani dhe vizitoni Qabën, por çka ne shohim janë reklamat që I reklamojnë objektet rreth Qabës, qofshin ato reklamat e linjave ajrore, të akomodimit e të tjera. Qabja është një atraksion, nëse mund ta themi, dhe nuk ka nevojë për reklamim për të tërhequr vizitorët. Gjatë sezonit të Haxhit, në numër minimal do të pranojë rreth 3 milion haxhin dhe shumë të tjerë duhet të kthehen prapa. Është monumenti I vetëm në botë rreth të cilës gjatë gjithë kohës ka lëvizje rrethore për 24 orë në ditë, 7 ditë të javës, 315 ditë e një qerek në vit. Ky tavaf, kjo lëvizje rrethore, nuk ndalet as për ndonjë antar të familjes mbretërore, nuk ndalet për pastrim, as për ndërimin e perdeve kiswa të Qabës. Koha e vetme kur tavafi ndalet është 5 herë në ditë, kur në mënyrë obligative recitohen namazet wajib. Cili është kuptimi I fjalës Qabe? Qabeja I ka 3 kuptime. Kuptimi I parë është kuptimi I një vendi të ngritur. Është një vend I shenjtë I respektit, I prestigjit. Prandaj me siguri që Qabeja është një vend I këtillë. Kuptimi I dytë mund të jetë një kub. Një kub është një drejtkëndër solid tridimensional, ku gjatësia, gjerësia dhe lartësia kanë dimensione të njëjta. Teknikisht kur Qabeja u ndërtua, sot më nuk është një kub, dhe se dimensionet e Qabës nuk janë të njëjta, por megjithatë e ka formën kuboike të një drejtkëndshi solid. Një kuptim I tretë mund të jetë ai I një këmbës. Në surën Al-Maida, kur përshkruhet marrja e abdezit, neve na thuhet se duhet t'i pastrojmë këmbët tona. Pra duhet të pastrojmë Kabein. Pra Kabein këtu do të thotë këmbët. Kështu që mund të gjithashtu të nënkuptohet si themelet. Prandaj dhe Qabeja mund të ketë kuptimin e një vendi të ngritur, një kubi, ose të themelit. Pyetja që shpesh herë parashtrohet është pse duhet të shkojmë në Mekë që ta kryejmë tawafin. Pse nuk mund ta ndërtoj unë një shtëpi të këtillë në hapësirën time lokale, me përmasa të njëjta dhe pastaj njerëzit ta bëjnë lëvizje rrethore rreth saj, ne do t'ju shmangeshim të gjitha turmave dhe të gjitha shpenzimeve. Dhe përgjigja është 3 llojshme. Së pari rituali I tawafit, siç edhe e pam, është një nga shumë ritualet. Kështu që po të kishim një qabe lokale, nëse mund të themi kështu, nuk do të mund t'i përfundonim të gjitha ritualet. Së dyti, siç do të shohim më pastaj, themelet e strukturës së shenjtë të Qabës u shtruan nga engjujt. Nëse do ta riprodhonim një replikë të tillë, do të ishte bërë nga duart të njerëzve dhe nuk do të jetë inspiruar në mënyrë hynore. Së treti, në anën eksakte vertikale opozitët të Qabës në qiell, është një shtëpi që quhet Beitul Mamur. Dhe në këtë vend, engjujt bëjnë lëvizje rrethore, një lloj siç bëjnë njerëzit në tokë.
Dhe thuhet se prej kohës së krijimit të botës, 70.000 engjuj pa ndalur bëjnë lëvizje rrethore rreth Beitul Mamur. Dhe pasi që të largohen këta engjuj, më nuk do të ktheheshin përsëri aty, por zëvendësohen me 70.000 engjuj të tjerë. Dhe ky proces i tawafit do të përsëritet deri në ditën e gjykimit. Prandaj vetëm në Qabe kemi këtë lidhje direkte vertikale ndërmjet Qabes dhe Beitul Mamur. Dhe kjo është arsyeja pse qëndron një përjashtim ajror vertikalisht mbi Qabën. Mund të kemi helikopter dhe aeroplan që kalojnë përmes Qabës, por nuk guxojnë të kalojnë përmes asaj vije vertikale për mbi Qabën. Le të shikojmë tani Qabën në kohën e profetit Ibrahim dhe profetit Ismail. Pyetja që shtrohet shpesh është se, kush e ndërtoi Qabën? Përgjigjja e parë është se themelet e Qabës u ndërtuan nga engjujt. Përgjigjja e dytë na mëson se, pasi që u ndërtuan themelet, profeti Adem dhe engjujt e tij ishin ata që i ndërtuan muret përmbi themelet dhe dyshemen. Verzioni i tretë na mëson se themelet u shtruan nga engjujt, ndërsa profeti Adem ishte ai që ndërtoi muret mbi themele. Sido që të jetë, Qabja është një strukturë engjëllore dhe gjithashtu është një strukturë hyjnore ndërtuar nga krijesat të pagabueshme. Nuk ka regjistrime që tregojnë për dimensionet e Qabës në kohën e profetit Ibrahim, si dhe për llojin e materialit të përdorur, por mund të aludojmë se gurët që u përdorën ishin gurët e maleve rreth Mekës. Megjithatë, ka regjistrime nga profetët e kaluar, në të cilat shkruan se profetët janë parë duke bërë lëvizje rrethore rreth Qabës. Me kalimin e kohës, me qindra vjet, qoftë nga shkaqet meteorologjike, ose në rastin kur muret janë ngërryer, ose edhe janë shkatruar nga vetë njerëzit, mirëpo në mënyrë të sigurt, në kohën e profetit Ibrahim dhe Ismail, kjo zonë, syprin e tokës ishte e rrafsht dhe nuk kishte mure, që të simbolizonin se ku ishte Qabja. Pra kur flasim për kohën e profetit Ibrahim, jemi duke folur për një periudhë gati 4000 vite më parë. Profetët Ibrahim dhe i biri i tij profeti Ismail ishin ata që rindërtuan Qabën në themelet ekzistuese. Dhe ne e dimë që ata e rindërtuan në themelet ekzistuese dhe jo themelet të reja, nga që neve na tregohet kjo në Kur'an, në 2 vende. Së pari në surën Ibrahim, ajetin 37, ku profeti Ibrahim ishte duke folur me Allahun dhe në pjesë të shkurtuar ai thot: O Zoti ynë, i kam vendosur disa nga fëmijët e mi në fushën e cila nuk mund të kultivohet, ku nënkuptohet Qabja, por është afër shtëpisë tënde hyjnore. Pra profeti Ibrahim e dinte se kur i u afrua luginës së Mekës, ose Baka si quaj atëherë, se aty ekzistonte një shtëpi sekrete me themelet sekrete. Së dyti në surën El Bakara, kapitullin e 2, vargu 127, Allahu thot: Kujtoni kohët kur Ibrahimi dhe Ismaili po ngritnin themelet e shtëpisë. Allahu këtu flet për të ngritur themelet dhe jo për të ndërtuar ato, që do të thotë se themelet ishin aty më parë, që nga koha e profetit Adem dhe profeti Ibrahim ishte thjesht duke ndërtuar mbi ato themele. Pra Qabja që e shohim ne sot përmbi tokë është një objekt drejtkëndor me 4 mure dhe një objekt gjysmëharku me lartësi më të vogël. Muri ku ndodhet dera tani quhet muri lindor, dhe muri në anën tjetër do të jetë muri perëndimor. Dhe muri ku ndodhet harku në formë gjysmëhëne është muri verior. Prandaj dhe muri në anën opozite do të jetë muri jugor. Në kohët e lashta, dimensionet nuk mateshin me metra, centimetra ose inç,
Përmatëshin me një njësi të njohur si kubit. Një kubit esencialisht është një njësi e gjatësisë që përbëhet prej gjatësisë së dorës nga bryli deri tek maja e gishtit të mesëm. Prandaj dhe kishte gjatësi të ndryshme të kubitit duke marrë parasysh gjatësinë mesatare të krahut të një njeriu në atë kohë. Prandaj dhe kishte kubite arabike, kubite romake, kubit grek e të tjera. Kubiti arabik në atë kohë, pra një kubit ishte afërsisht 0.48 metra. Pra është afërsisht një gjysmë metri, dhe kur profeti Ibrahim filloi të ndërtonte muret mbi themele, muret në atë kohë ishin afërsisht 15 metra në anën lindore dhe perëndimore. Këto korrespondonin me 31 dhe 32 kubit. Prandaj dhe këto nuk ishin eksaktësisht të njëjta, pra ato ishin gati identike. Në muret veriore dhe jugore, gjatësia ishte rreth 10 metra kur e ndërtoi profeti Ibrahim. Pra ishte një drejtkëndësh i thjeshtë, 15 metra me 10 metra. Dhe ata i ngritën muret në lartësi prej 9 kubitëve, që është afërsisht 4.3 metra. Dhe 4.3 metra lartësi është afërsisht dyfishi i gjatësisë mesatare të një burri. Dhe në atë kohë, objekti përfshinte vetëm këtë objekt drejtkëndor, ku objekti në formë të gjysmë hënës që e shohim sot nuk ishte atëherë, dhe nuk ishte as qati, të cilat po ashtu e hasim sot. Prandaj dhe ishte një mur drejtkëndor i hapur. Gjithashtu ishin 2 hapje në nivel toksor. Aty ku sot është dera në murin lindor, është pozicioni ku pjesa e hapjes ishte atëherë, por nuk ishte ngritur siç është tani. Mirë po ishte në nivel të tokës. Por ekzistonte edhe një derë tjetër kur u ndërtua për herë të parë. Dhe është mu në anën e kundërt ku dera sot është në murin lindor. Dhe aty ishte një hapje, pra tek muri perëndimor. Këto ishin vetëm pjesë të hapura dhe nuk ishte dyer në atë kohë. Pra njerëzit lirisht do të mund të futeshin tek hyrja lindore dhe të vazhdonin të esnin drejt për 10 metra deri tek e hapura në murin perëndimor. Dhe materialet që u përdorën për ndërtimin e këtyre mureve ishin gurë të thjeshtë. Dhe në atë kohë kishte sasi të mëdha të gurëve në Mekë, sepse edhe sot zona përreth Mekës është rrethuar me kodra dhe ka shumë shkëmbijnë përreth. Kthehemi tani qindra vjet përpara dhe arrim në një kohë rreth 2000 vite para hijrës. Ishte një periudhë kur njëri nga mbretërit e Jemenit, që quhet mbreti Abu Karab Aswad, që mbretëronte në vendin e quajtur Himer, kur ai erdhi në Mekë dhe pa 2 hapjet në Qabe, ai tha: "Nuk mund ta lëm këtë shtëpi me vetëm 2 hapje." Prandaj dhe ai ishte i pari që ndërtoi 2 dyer në këto hapje. Dyert ishin të drurit dhe ato qëndronin të mbyllura dhe hapeshin kur ishte nevoja. Pra le të kalojmë tani nga viti 200 para hijrës, kur dyert e Qabës u ndërtuan, tek viti 18 para hijrës. Kjo ishte koha kur familja Kurejshite mbizotronte në Mekë. Pra në vitin 605 të erës së re, profeti në këtë kohë ishte 35 vjeçar, pra 5 vjet para shpalljes së profecisë. Tani Meka dhe Qabeja shtrieshin në një fushë, në të cilën fushë kurdo që bie shi, Meka dhe Qabja janë subjekte të përmbytjeve. Dhe këtë përmbytje më kohë shkaktuan shumë dëme në muret e Qabës. Pra në këtë kohë, 18 vjet para hijrit, muret ishin aq të shkatruara sa që duaj të rindërtoheshin. Dhe a thua çfarë materiali përdorën Kurejshët për t'i rindërtuar muret përreth. Ata përdorën ngurët nga malet përreth. Dhe tani secili fis e kërkonte nderin që të ofronte gurës nga malet përreth Qabës. Dhe u ra dakord që secili fis do të shkonte në një mal të caktuar dhe ata do të mbledhnin ngurë që do t'i sillnin në Qabe. Materiali i dytë që u përdor për herë të parë në rindërtimin e mureve të Qabës ishte druri. Njerëzit në Mekë kishin raportuar se ishte një anije spanjolle që ishte përmbytur në perëndim të Mekës, e që i bie të jetë në brizët lindore të detit të Kuq. Prandaj shkuan atje dhe morën sasinë e drurave që u nevojitër për ndërtimin e mureve. Materiali i tretë ishte ai që sot quhet cimento. Ata përdorën cimenton nga argjila që ishte përreth dhe përzihen me ujë.
Pra kishim punën e parë rreth murimit të mureve të qabës, duke përdorur gur, drur dhe qimento. Familja Kurejshe kishte rënë dakord se këto materiale duhet të blieshin me fonde të pastra, sepse në ato kohë luej Bigjoz kishte taksa të paregullta, fajde. Megjithatë Kurejshet rënë dakord për fondet që do të përdoreshin për të blerë materiale, do të ishin fonde të pastra dhe të ligjshme. Tani si rikonstruktuan muret e qabës? Në atë kohë, lartësia e mureve ishte 4.3 metra, ata e dyfishuan këtë në afërsisht 8.6 metra. Ky ishte ndryshimi i parë. Dhe ata filluan të ndërtonin muret mbi murin jugor, 10 metra i gjatë dhe i lartë rreth 8.6 metra. Më pas filluan të ndërtonin murin lindor dhe atë perëndimor duke shkuar drejt anës veriore. Kjo, në originalitet, ishte 15 metra. Kur ata erdhën në një distancë rreth 12 metra dhe secili mur ngrihej në 8.6 metra lartësi, ata e kuptuan se nuk do të kishin më materiale për ndërtim dhe nuk kishin më fonde për të blerë më shumë materiale për ndërtim. Prandaj, çfarë vendosën ata? Vendimi ishte se do të zvoglonin muret në gjatësi më të vogël, rreth 12 metra në murin lindor dhe perëndimor, dhe se do ta linin një hapësirë të zbrazët me gjatësi më të vogël se 3 metra, dhe kjo do të jepte gjatësinë origjinale prej 15 metrave. Dhe çfarë do sasie të materialit që të kishin, do ta përdornin për ndërtimin e një gjysmë hëne, që është forma që e shohim sot. Është forma e një harkut, pak a shumë një gjysmë rreth, por është formë e gjysmë hënës. Por për shkak se I mungonin materialet, ata nuk mund ta ngrinin lartësinë e këtij objektit në 8.6 metra. Tani, regjistrimet nuk tregojnë se në çfarë lartësie u ngrit atëherë, por mund ta aludojnë se lartësia e objektit atëherë ishte e njëjtë me lartësinë e tanishme të objektit. Në këtë rindërtim mori pjesë edhe vetë profeti, dhe profeti nuk ishte kundër këtij rindërtimi. Në fakt, ai është parë duke e bërë tawafin, duke ecur përreth dhe jo duke ecur mes përmes objektit gjysmëhën që quhet hatini. Pra ai shkoi përreth hatinit dhe këtë e bëri edhe në haxhin e tij të fundit. Prandaj edhe ne sot kur ne e bëjmë tawafin, është I kompletuar vetëm kur bëjmë lëvizje rrethore rreth hatinit dhe jo përmes tij. Ajo hapësirë ndërmjet murit verior dhe hatinit njihet si Hijr e Ismail. Këtu është e varrosur zonja Haxhere si dhe profeti Ismail. Dhe thuhet se rreth 70 profet janë të varrosur në këtë zonë. Prandaj dhe është një hapësirë e shenjtë dhe përgjatë kohës së haxhit u lejohet njerëzve që të vinë brenda kësaj hapësire të kryejnë lutjet. Kur u ndërtua qabja, ushtrua pyetja se kush do të vendoste gurin e zi në qoshe. Nga që secili fis e dëshironte këtë nder, duke kërkuar që udhëheqësi I fisit përkatës të shkonte dhe të vendoste gurin në vendin e vet. Pra ajo çka u vendos ishte se nuk do të mund që secili person ta bënte vendosjen e gurit për një herë. Dhe ata vendosën që të nesërmen në mëngjes, personi I rastësishëm që ecë përmes një porte të caktuar, do ta kishte atë nder. Mëngjesin tjetër, ishte vetë profeti I bekuar që kaloi përmes kësaj porte të veçantë. Dhe Kurejshët tani I thanë se ti e ke nderin të vendosësh gurin e zi në qoshën e vet. Profeti pastaj kërkon një batanie, e vendos gurin në batanie dhe kërkon nga të gjithë udhëheqësit e fiseve të mbajnë anët e batanijes. Pra asnjë fis nuk u përjashtua nga ky nder. Guri u bart deri në qoshe dhe pastaj vetë profeti e merr gurin e zi dhe e vendos në vend të vet, ku edhe sot aty gjendet. Çfarë tjetër bën Kurejshët në këtë rindërtim? Dyert lindore dhe perëndimore ishin aty. Prandaj ata vërejtën që kishte shumë trafik të njerëzve që kalonin nga dera lindore në ato perëndimore, sepse ishin në nivel toksor. Prandaj, për t'ju shmangur trafikut, çfarë bën ata? Ata e ngritën murin lindor në një lartësi prej 2.25 metra nga toka, ku edhe sot kjo derë është në këtë gjendje. Por në murin perëndimor
Ata mbyllën derën sepse nuk donin që të krijonin trafik të zakonshëm nga një mur në tjetrin. Prandaj dhe kjo derë perëndimore u mbyll. Imam Aliu tani është rreth 5 vjeç dhe është përmes kësaj dere perëndimore e cila u plasarit gjatë kohës së lindjes së tij, kur nëna e tij, zonja Fatima binti Asad, duhej t'i binte përmes. Pra tani niveli i tokës brenda qabës është më pak se 2.25 metra. Po dera u ngrit në lartësi. Prandaj dhe ata vendosën që të rrisnin edhe nivelin e tokës brenda qabës, pra në gjatësi të njëjtë me derën. Pra që nga rindërtimi e deri më sot, niveli i derës dhe niveli i dyshëmes brenda qabës është i njëjtë. Gjëja tjetër që Kurejshët bën ishte që në atë kohë nuk ishte qati. Pra tani ata ndërtuan një qati në këtë mur prej 8.6 metra të lartë. Dhe ata e mbështetën qatin në 6 kolona. Tani këto kolona janë ndryshe, siç edhe do ta shikojmë. Por në atë kohë ata e mbështetën qatin në 6 kolona. Me sa duket, duke e përdorur drurin që kishin në atë kohë. Tani çfarë bën ata kur ishte në pyetje shiu, i cili po akumulohej në qati? Ata vendosën një gypt, dhe ai gypt është aty deri më sot, por jo i stilit dhe i formatit me të cilin u përdor në kohën e Kurejshëve. Ata vendosën një gypt në murin verior, mu në maje, dhe ky pozicion i gypit është i njëjtë deri më sot, dhe kjo e largonte ujin nga qatia dhe e hidhte në tokë. Rikonstruktimi i radhës ndodhi rreth 82 vite më pas. Kjo pra ndodhi në vitin 64 të Hijrit, pra 683 të erës së re. Guvernatori në Mekë ishte një person i quajtur Abdullah Zubair. 3 vjet pas tragjedisë së Kerbelas, njerëzit e Medinës dhe Mekës u ngritën në kryengritje kundër qeverisë së Jezidit në Damask. Prandaj dhe Jezidi dërgoi një ushtri së pari në Medinë, e pastaj në Mekë që ta shtypte rebelimin. Dhe kur rezistenca në Medinë u shtyp, 2 oficerët e ushtrisë, Muslim Akaba dhe Hasin Namir, tani vazhduan drejt Mekës. Gjatë rrugës, Muslim Akaba vdes, kështu që Hasin Namir tani ishte udhëheqësi. Kur mbërrin në Mekë, e vërejnë që kufijtë e qytetit janë të mbrojtura shumë mirë. Dhe çfarë bën këta ishte se jashtë Mekës ishte një hapësirë kodrinore ku ushtarët u ngjitën në majën e kësaj kodre dhe filluan të sulmonin duke hedhur bomba të benzinës, siç i njohim ne sot me emrin Molotov. Filluan të hedhnin bomba benzine në qabe, ku qabeja ishte e mbuluar me një pëlhur që njihet si kiswa. Pastaj kiswa filloi të digjej. Dhe kur kiswa u dëgj, ju kujtojmë se në këtë kohë qabja ishte ndërtuar nga gurët dhe drurët. Prandaj kur filloi të digjej pëlhura, filloi të digjeshin edhe drurët. Pas kësaj kur muret e qabës ishin djegur, Abdullah Zubair i u desh të rikonstrukton të murët, pra në vitin 64 të Hijrit. Por ai tha se kishte dëgjuar një hadith. Nëse ka mjaftueshëm fonde të ligjshme në dispozicion, do të doja që dimensionet e mureve të ktheheshin në formën origjinale të Ibrahimit dhe Ismailit, dhe do të doja që dyert të ngriteshin përsëri në lartësi të tokës, dhe gjithashtu të përbëhen nga dyert lindore dhe dera perëndimore. Dhe me këtë hadith në mendje, Abdullah Zubair tani rikonstrukton qabën. Ai e largon objektin gjysmëhën, hatinin, dhe e kthen formën drejt këndore me 15 metra me 10 metra gjerësi. Por çfarë ndryshimi ai tani bën është se ai e rrit lartësinë, pra në 2 fish nga rreth 8.6 metra në 13 metra. Pra vetëm sa për t'ju dhënë një ide, lartësia e qabës sot është rreth 14 metra. Dhe në kohën e Abdullah Zubair ishte rreth 13 metra e lartë. Çfarë bëri ai më pastaj? Ai e vendos edhe një derë tjetër brenda qabës. Kur ju futeni në derën lindore, në anën e djathtë, ai e ndërton edhe një derë brenda dhe ndërton shkallë të drurit që të çojë në qati. Dhe ai krijon një hapje në qati, dhe kjo hapje është ajo që ne shohim sot. Dhe tani ai e sjell derën lindore përsëri në nivel toksor dhe hap derën perëndimore në nivelin toksor.
Ai gjithashtu e rindërton qatin, e cila mbështeti tani nuk ka tek 6 kolonat, por tek 3 kolonat. Pozicionet e kolonave gjatë kohës së Abdullah Zubairit janë të njëjta deri më sot. Në atë kohë u ndërtua nga druret ose trungjet, ndërsa sot me shumë gjasa janë të ndërtuara nga betoni përforcuar, dhe pastaj të mbështjellura me një shtresë të mermerit. Ky pra ishte rikonstruktimi i Qabës në kohën e Abdullah Zubair. إن الحمد والنعمة لك الملك